Vendimi i Bashkisë së Berantit për zhvendosjen e tregut të lirë nga zona periferike e lagjes 30 vjetori në një tjetër zonë ka sjellë revoltim të komunitetit rom. Këta të fundit, që mbajnë familjet nga tregtimi rrobave të përdorura, kanë protestuar para bashkisë ndaj këtij vendimi, i cili sipas tyre prej 3 ditësh që është futur në zbatim i ka penalizuar shumë. Jemi me kreditorë i lam shtëpi penga atje te banka, ai nuk na pranon, niti ne lut thot. Mos tregtoni këtu, ku të shkojmë ne vetëm këtu? Të na japi punë ai, do t'i lejmë neve ato tregti, të na japi punë ai. E jeton edhe neve. Të jeton fëmitor, të hanë një copë bukë edhe fëmitona. Tashi zot ai në lum lum. Dhe ti thotë, po ja mora unë atje. Tash ai thotë lum lum, do të marr më thotë ta di. Pas protestës, një përfaqësie e komunitetit rom janë takuar me punonjës të bashkisë, të cilët u kanë premtuar gjetjen e një zgjidhje për vendosjen e tregut të lirë në një vend më të përshtatshëm.